10 URAT është një bashkim organizatash që punojnë kundër trafikimit të çeljeve njerëzore në mënyra të ndryshme, sidomos me parandalimin e këtij fenomeni, me rritjen e sensibilizimit dhe ndërgjegjësimit në lidhje me këtë plagë të shoqërisë tonë por edhe botërore. Dhe në të njëjtën kohë me ndihmë dhe asistencë konkrete për viktimat, të cilat kanë arritur të shpëtojnë këtij fenomeni dhe ndihmohen që duke kaluar traumat dhe atë çfarë ata kanë vdekur, të rikthehen shoqërisë të kenë mundësi edhe një herë të kontribuojnë ashtu siç do kishin kontribuar, po të mos kishin qenë viktima. Sot është dita ndërkombëtare kundër trafikimit dhe Ministria e Punëve të Brendshme bashkëpunim me gjithë organizatat që ka partnere, do të filloj një fushat sensibilizimi kundër trafikimit të personave. Është një traditë e bukur tashmë që në vitin e dytë të kësaj fushate, ne e hapim këtë fushat praverore në qytetin e bukur të Durrësit, ku jo më kot është zgjedhur, pasi Komiteti Rejonal i Durrësit këtu është një nga komitetet avantgard, do të thosha, në fushën, në luftën kundër trafikimit të personave, që ka bërë një punë të shkëlqyer me në kryer prefektin e Durrësit, që dëshiroj ta falenderoj në mënyrë të veçantë. Kjo kuti simbolike dhe gazi me djemë dhe vajzat pa kufimoshe për gjatë gjithë këtyre ditëve nga data 26, vërtetuan dy gjëra njëkohësisht. Vërtetuan domosdoshmërinë që ka ndërgjegjësimin në vazhdimësi i gjithë qytetarëve. Por në të njëjtën kohë për mendimin tim, duke falendëruar për punën që bën, na dhanë të kuptojnë që edhe puna e bërë nga ne deri sot nuk është pa efekt, sepse edhe në vapë, si që vapa e sotshme, qytetarët dursak dhe jo vetëm, kanë qënë mbështetës, dhe këto mbështetje ata e dhanë edhe me firmosin e dokumentave që kanë shoqëruar aktivitetin e këtyre organizatëve. Ose duhet të bëjmë një luftë reale kundër një fenomeni negativ. Nuk mund ta bëjmë këtë gjë me indiferencë. Minimumi dhe fillimi i një lufte është fakti që ne të dimë kë kemi armik. Dhe përfitoj nga ky rast që për këtë ditë që kanë mbetur, t'i ftoj të gjithë ata që na kanë kaluar pa na parë, të na shohin edhe një herë dhe ta shohin dhe kutinë.